Mirrama për juve që jeni nëpër shtëpi, mirëmëngjesi për ne që jemi këtu në Kerr. Është mëngjes, është ora 6 e mëngjesit, edhe unë, Irza Vejla Berisha, së bashku me ekipin e emisionit për ekonomi, jemi të shku në punë. Puna e sotme, jonë, do t'jetë Trepça. Do të shkojmë në Trepç për të zhvilluar gjithë emisionin nga atje, për të parë përse afërmi punën e minatorëve, punën e stafit menaxhues të Trepçës, dhe do të kemi pamje ekskluzive vetëm për emisionin për ekonomi në Klan Kosova. Jemi të shku në Trepç, do të shkojmë atje dhe flasim për atjehit. Në ora 7 e hani krejt mëngjesin. 7, para 7. Para orës 7, a? Qysh është këtu më përgjithsi, kushtet e punës, po flasim njere për pjesën, nisemi prej, ku jemi tash? Pa hinë më njerë është më mirë. Baci Islam, i ndroj teshat në zhveshtore në atje pëndrohen punëtorët e Trepçës, unë tash jam zhveshtore në vizitorve, ku edhe unë e po obligohna me vesh teshat e duhuna për me shku krejt bashk në minier me enis punën si minatorët e tjerë. Pra, kjo është zhveshtoria vizitorve, po hymë për me ndru teshat edhe me dalë me teshat njëci për minatorët. Pra, une Irza Vejla Berisha, jam sot në rolin e minatores, jam të kry një pun bashkë me Bacin Islam dhe me kolegë tjerë, po hymë bashkë një thellësi rreth 800 metra për me pa se si është puna aty në brenda edhe se qka përjetojnë në fakt minatores dhe ditë në procesin e tyre të punës. Jemi të mëri pra në horizontin e 11 tash, horizonti i fundit. Sa horizonti janë në total? Në total janë 11 horizontet hapura, i 12 jote vetëm nivelli horizontet. Kisha pas një mesaj për qeverinë, që është taze, vetë sa dojnë për burre, mësë në harrënë. Pra pa me e këtu kemi koncentratin e dzeheve të cilat u mehen më lartë që po amë rukëtimin e saj deri më këtu. Në fakt, pra pa me e është pasuria e Trepçës. Jemi këtu në zyrën e Zotit Ahmet Mava, drejtori përgjithshëm i gigantit Trepça. Si që u paralajmërova sa ishi në flotacion, së bashkë me Zotin Mava dhe të flasim për pjesën strategjike, operative dhe strukturore të Trepçës. Muzika.